wise words from Plato. Mund ta falim let një fëmijë që ka frikë nga errësira. Tragjedia e mirëfillt. Ndërkohë, është kur të rriturit kanë frikë nga drita. Fjalën e tij në konferencën ndërkombëtare të komisionerëve të informimit, kryeministri Edi Rama nisi me një shprehje të Platonit. Më tej ai theksoi sfidën për të pranuar se kjo e drejtë është jetike për demokracinë. Mendoj që kjo është sfida si të bëjmë që të rriturit të mos i tremen dritës, e si të bëjmë qeverit dhe institucionet shtetërore të mos i tremen dritës. Në këtë kontekst dua të shtoj se e drejta për informim nuk është thjesht një instrument demokratik, por një parakush për shëndetin dhe zhvillimin e demokracive funksionale. Por po ashtu, Rama solli në vëmendje dhe rrezikun nga keqinformimi si një fenomen që vjen nga zhvillimi i teknologjisë, efekt ky që ka dy anë të kundërta. Ne jetojmë në kohra bekimit të madh, që është teknologjia, teknologjia e re. Kjo teknologji na jep si vende në zhvillim, një mjet që deri disa dekada më parë nuk ishte i pranishëm. Kësisoj na jep mundësinë të bëjmë një hap të jashtëzakonshëm drejt armës. Nga ana tjetër, besoj po kështu që po bekimi vjen bashkë me një mallkim që është kapaciteti, aftësia që kjo teknologji të përdoret për qëllime keqinformimi, për kaos apo dhe për konfuzion. Për të drejtën e informimit, Rama paralajmëroi dhe zhvillimin e një konference të posaçme. Jap se shumë shpejt në fund të qershorit do të mbajmë një konferencë vjetore, të jashtëzakonshme do të thoja, për të drejtën e informimit, të cilën e kemi konceptuar së bashku me zyrën e komisionerit si një ballafaqim midis fakteve dhe institucioneve, ndërmjet asaj që shkruhet në ligjet tona dhe asaj çka zbatohet, sepse siç e dini mjaft mirë, në fund të fundit nuk është çështja vetëm të kemi ligje, por dhe të zbatojmë ato, dhe ndeku midis hartimit të ligjeve dhe zbatimit të tyre. Në panel, komisioner nga shtetet të ndryshme sollën në vëmendje eksperjenca, por edhe nisma për respektimin e kësaj të drejte.